Si të blejmë Bitcoin në mënyrë të sigurt. Bitcoin është një monedhë digitale e decentralizuar që lejon pagesa të sigurta dhe anonime në internet. Një nga arsyet kryesore për të blerë Bitcoin është vlera e tij në rritje dhe pavarësia nga sistemet financiare tradicionale. Para se të nisni të investoni në kriptovaluta, është thelbësore të krijoni një portofol digital. Kjo ju ndihmon të menaxhoni investimet tuaja në mënyrë efikase dhe të mbani një evidencë të transaksioneve tuaja. Zgjedhja e një platforme të besueshme për blerjen e Bitcoin është kyçe. Kërkoni platforma me tarifa të ulta, siguri të lartë dhe një reputacion të fortë në komunitetin e kriptovalutave. Për të krijuar një llogari në një shkëmbim kriptovalutash, fillimisht do të kërkohet të plotësoni një formë regjistrimi. Pas kësaj, mund t'ju kërkohet të verifikoni identitetin tuaj përmes një dokumenti zyrtar. Verifikimi i identitetit është një hap i rëndësishëm që shkëmbimet e kriptovalutave kërkojnë për të luftuar kundër pastrimit të parave dhe financimit të terrorizmit. Ky proces siguron një mjedis më të sigurt për të gjithë përdoruesit. Në blerjen e Bitcoin, metodat e pagesës ofrojnë një gamë të gjerë zgjedhjesh, ku secila vjen me avantazhet dhe disavantazhet e veta. Transferimet bankare mund të jenë më ekonomike, por marrin më shumë kohë për të u procesuar. Ndërkohë, kartat e kreditit ofrojnë një blerje të menjëhershme, megjithatë, shpesh përfshin tarifa më të larta. Blerja e Bitcoin në mënyrë të sigurt kërkon një kuptim të mirë të platformës që zgjidhni dhe një ndërgjegjësim të praktikave të sigurisë. Është thelbësore të përdorni vetëm shkëmbime të njohura dhe të verifikuara, si dhe të aktivizoni autentifikimin me dy faktor për një shtresë-shtesë mbrojtjeje. Përpara se të bëni hapin tuaj të parë drejt blerjes së Bitcoin, është e rëndësishme të jeni të vetëdijshëm për tarifat dhe kostot e fshehura. Këto mund të përfshijnë tarifa për transaksionet, tërheqjet dhe madje edhe ruajtjen e monedhave në platformë. Duke kuptuar këto kostot, mund të planifikoni më mirë investimin tuaj. Një aspekt të rëndësishëm në blerjen e Bitcoin është kuptimi i çmimeve dhe zgjedhja e momentit të duhur për të blerë. Çmimet e kriptovalutave janë shumë volatile, prandaj është thelbësore të ndiqni trendet e tregut dhe të kuptoni se si ndikojnë ngjarjet globale në vlerën e tyre. Pas blerjes, ruajtja e Bitcoin në mënyrë të sigurt bëhet prioritet. Ndërsa portofolet digital ofrojnë lehtësi në qasje dhe përdorim, portofolet fizik ose cold wallets ofrojnë një nivel më të lartë të sigurisë kundër sulmeve kibernetike, duke ruajtur qelësat privat jashtë linje. Siguria online është jetike kur bëhet fjalë për blerjen dhe mbajtjen e Bitcoin. Është e rëndësishme të përdorni fjalëkalime të forta dhe autentikim dyfaktorësh për të mbrojtur llogaritë tuaja. Gjithashtu, mos harroni të keni kujdes nga faqet e dyshimta dhe ofertat që duken shumë të mira për të qenë të vërteta, pasi shpesh janë mashtrime. Rreziku i investimit në Bitcoin nuk duhet nënvlerësuar. Tregu i kriptovalutave është shumë i ndryshueshëm dhe mund të ndikohet nga shumë faktorë. Është e rëndësishme të investoni vetëm atë që jeni të gatshëm të humbni dhe të kryeni hulumtime të thelluara para se të bëni çdo lëvizje. Përdorimi i Bitcoin për blerje, shitje ose pagesa është një aspekt tjetër që vjen pas blerjes. Sigurohuni që të kuptoni si funksionon çdo platformë dhe të jeni të vetëdijshëm për tarifat që mund të aplikohen. Kjo do t'ju ndihmojë të maksimizoni vlerën e transaksioneve tuaja. Në Shqipëri, si edhe në shumë vende të tjera, ekzistojnë rregulla dhe taksa specifike që aplikohen për posedimin dhe tregtimin e Bitcoin. Është esenciale të informoheni për këto rregullore për të shmangur çdo problem ligjor dhe për të optimizuar detyrimet tuaja tatimore. Për të mbetur të informuar rreth zhvillimeve të fundit në botën e Bitcoin, është kritike të ndiqni burime të besueshme dhe të azhurnuara. Ky qëndrim aktiv ju ndihmon të bëni vendime të informuara dhe të reagoni ndaj ndryshimeve të tregut në kohë reale. Diversifikimi i investimeve është qëlsi për të minimizuar rrezikun dhe për të marrë maksimumin nga portofoli juaj financiar. Mos vendosni të gjitha vezët në një shport, shpërndarja e investimeve në klasa të ndryshme të aseteve mund të ndihmojë në mbrojtjen nga luhatjet e tregut. Qëndrimi i informuar mbi teknologjinë dhe trendet e reja në tregun e kriptovalutave mund të jetë vendimtar për suksesin tuaj si investitor. Kjo do ju ndihmojë të identifikoni mundësitë e reja të investimit dhe të shmangni gabimet e kushtueshme.
Blerja e Bitcoin mund të jetë një strategji e mençur afatgjatë për ata që kërkojnë të diversifikojnë portofolin e tyre dhe të përfitojnë nga rritja e mundshme e vlerës së saj. Megjithatë, kërkohet durim dhe një qasje e matur. Mendimi kritik është I rëndësishëm kur bëhet fjalë për investimet në kriptovaluta. Mos ndiqni masën pa kritere, bëni kërkimet tuaja dhe vlerësoni me kujdes të gjitha rreziqet dhe mundësitë. Përpara se të filloni të blini Bitcoin, është thelbësore të keni një kuptim të qartë të asaj që po bëni dhe të vazhdoni me kujdes. Informohuni mirë, planifikoni strategjin tuaj dhe mos harroni rëndësinë e diversifikimit dhe sigurisë.